Sot u diskutua atje për votën e emigrantëve. Apo të njerëzve që votojnë jashtë Shqipërisë. Edhe u votua, u miratua ndryshime në kod. Në rast se do marrin vetëm këtë pjesë. Sepse dikush mund thotë që ky votimi me post mund ta uli shumë mundësinë e votimit nga emigracioni, nga njerëzit. Unë mendoj ndryshe. Rezervuari i votave sot, nëse do të mendohet, është në Itali, ku jetojnë gati 800.000 shqiptarë. Rezervuari i votave është në Greqi, ku jetojnë nuk e di sa 650.000 kam përshtypjen po. Në Gjermani, në Angli aq sa jetojnë. Po. Në SBA ka një numër. Pavarësisht, e kam fjalën këtu ku janë grumbullime më të mëdha. Këtu merre përsi partia politike që është më organizuar në strukturë. Se ti mos mendoj që do shkojnë deputetët nga Shqipëria, mund të shkojnë për një takim elektoral atje. Po kush i ka strukturat më të forta në Athinë, në Milano, në Romë, në Londër, Berlin, e tjerë, ku janë? Sigurisht që i ka partia që është më organizuar, që është në pushtet. Pra, po më thoni, profesor, unë po ju them atë që një parti, do të favorizoj PS-n, një parti e bërë cop-cop, nuk ka shanse. Nuk ka shanse të jetë organizuar atje, siç është organizuar. Pra, e tregoi dhe organizimi dy takimeve elektorale që bëri kryeministri. Ta tregon mundësi, organizim, dhe brenda këtyre dhe mbas këtyre, është një infrastruktur e fortë elektorali që ekziston. Duam, s'duam, ne ekziston. Dhe mos mendoni këto vota do t'jenë vota sporadike, jo. Unë sikur e parashikoj këtë pjesë, jo, e gjithë vëmendja e Partisë Socialiste dhe kryeministrit, sepse këtu brenda e ka kopësit situatën, ka administratën, punojnë ata. E gjithë vëmendja do të shkojë drejt rezervuarit të votave.